katin e parë, por edhe në katet e tjera të Hotel Grandit, shumë njerëz ushtrojnë biznesin e tyre. Por viteve të fundit këtu është mundësuar që të kryet edhe pamja, apo kryer shëndosh për ata të cilët kanë mundësi ta paguajnë çmimin 300 apo 400 euro në bazë ditore. Qetësi absolute në katën e parë të hotelit në qendër të Prishtinës. Trendit nuk mundën të ju iknin, bile shkaku që veç këtë anë nuk e ofronin dikur këtë mundësi. U bë sebeb që të nisin me shërbim të ri tash që 4 vjet. Me të rëgu drejten, na japëm ato hapsira që japëm për loj e vete. Të janë nispe simpoziumeve, kongreseve, konferencave, takimeve. Qak, mos t'i thamë, në kalumin edhe 3-4 herë kem pas edhe panajire, kem pas për shumë turizmit ose të arsimit. Që ma vojnë një zhvendosi kanë majtë në halën një tetori, halën e sporteve. Ne japëm ato hapsira, sepse është një interes tonë, sepse është në shpresimi ditori salës. Kërkesa ka qenë çdo herë ka qenë të ne, për atë arsye prapë se prapë, a thamë si pikë referente, ose të thamë Grandi gjindet mas leti në qytetin e Prishtinës. Konkretisht edhe, për të pame si e përment jo, edhe është loj një eventi, po është eventi mërzisë. Kjo është sala e kongresit në Hotel Grand, e cila për shfrytëzim ditor, për kryer shëndosh, kushton 400 euro, ndërsa sala e vogël kushton 300 euro. Tyrat përgjësi ka, që sot e kemë për shumë. Dje par dje kanë qenë dy salat, por jo për çdo ditë. Shumë sot është mi sala vogël, e nëzorme. Po, thjesht ju ofrojmë qatë mundësi që kush do me arë për krysh nësh, ose për të pame, e ka shumë let me gjithë Prishtinë, me gjithë Grandin, edhe mos mos e rëllak në për... Ta shëtin edhe komunikacione që është Prishtinë, edhe e apsira frotë për shumë, unë si e parkingit, garar, nejse, edhe e me pakjes dhe gjo. Por nuk është, nuk e menagjëri me lasët. E po du me thonë si, qasja ma letë edhe ma mira është Grandin. Por si e shojnë, qytetarët një traditë kësisoi? Unë mendoj që kjo çështja e fazës së tranzicionit po na krijon kultura të reja. Kjo nuk është në traditën shqiptare që ta zhvendoset nga shtëpia për ngushtime dhe shkojnë në qendër të qytetit, po ndoshta është një rrethon lësuese për shkak të objekteve, të hapësirave, kohës e tjera tjera dhe ju ka duk dikush diçka më praktike, po është interesant nëse dikush fillon me diçka duket se është modë, edhe po ndiqen hap, ata janë të gabuara, të qëlluar, mbi të koha veç unë mendoj që janë të gabuar. Me të regu drejt, na vetëm kemi hi ato shkallëve në altë edhe mirë ka qenë. Një tradit e reja, po? Tradit e reja, po, tradit e reja është. Edhe të regojnë ata kush ka pasra që janë të knaqën e kanë kuzhinën për ushqime për te. Edhe ofër krejt? Edhe ofër në qendër, po se sheshin e qatë. Mu shumë po më pëlqenë. Shumë po më pëlqenë, pëse njerëz jenë për banesa, i kanë ngushta, apo edhe në për shtëpia, nuk i kanë kushtet, a diçka kështu ma mirë, këtu kryhen, as ka nevoj, më bot e lashe kërkosh, që të vinë 2 minuta edhe kryhet. Me gjithatë, objekti cili është në likuidim dhe menaxhohet nga Agjencioni Kosovari Privatizimit, vazhdon të punojë rëndom si konkurentët e tjerë. Aktualisht, Grandi për me majtë vetën edhe punëtorë cilët janë shërbim, mos t'i thamë, ndërmarës, Grandit, kemë ofru, në kuptohet bashkëpunim me AKP-n, japëm lokalit me qira cilat gjdo herë dalin me tender. Kjo është një, dhe me kapsirat më aja, kini pa poshtë, është princi, është komodita, janë disa shqitore të suvenireve, është agjencioni, një agjencion për rentakare, mështë i përbeni dhe zyre tjera, janë dhe oje që janë në katët më nëllë, ato janë gjithën me qira. Qira mujore, me kontratët cilët ata e kanë fitu dhe kanë afarizim. Tjetër, neve në kaloni kemë edhe në shërbim i kemë edhe një në tërgu drejten edhe një, dy, tri, rrëth 4 kate i kemë, që i kemë shërbim.
të vendosjes mësaferme në fjetje, cilat janë me ato standardet e vjetra. Pasërtia nivel, zdo gjo nivel, po edhe qmimi është shumë konkurent. Mu ndodhë që për shumë vesin të thënë, a, po në ngrandi, po të punonë.